Lufta me zjarret violente në parkun kombëtar Lur Mali i Deos, por për fat të mirë tashmë nuk rrezikohen banesa. 10 forca dhe 2 avion air traktor janë në operacion për neutralizimin e zjarrit. Situatën nga afër e ka parë vetë kryetari i Bashkisë Dibër Rahim Spahiu, i cili tha se tani nuk ka asnjë rrezik për banesat, ndërsa perimetri për mundësinë e zgjerimit të vatrës së zjarrit është kufizuar. Aktualisht të angazhuar janë 115 forca bashkiake, 13 policore, 11 të ADZM-s, 14 efektiv të MZSH-s, 7 vullnetar dhe 50 efektiv të forcave të armatosura, të mbështetur nga 2 avion air traktor. Edhe në zonën e Bulqizës vjen lufta me flakët. Nga krau i Bulqizës zjarri në qaf Helmës është fikur dhe mbetet aktiv vetëm drejt Selishtës. Atëherë situata në ditën e sotme është kjo, nuk ka asnjë rrezik për banesat. Janë marrë gjitha masat dhe zjarri është larguar nga banesat. Perimetri më i madh i zjarrit është mbyllur. Po punohet në 2 krahët, sipër tek Aurora Mikoçekët, ku edhe aty pothuajse është izoluar, edhe tymi që del pasi digjen trungjet. Zjarri nuk ka bërë shumë dëm në kurorën e pishave, për arsye se ka qenë zjarr sipërfaqësor dhe është djegur vetëm bari. Po punojnë terren forcat të bashkisë, të mbështetjes civile, të zjarrfiksëve, vullnetar dhe veçanërisht forcat e armatosura dhe 2 avion, të cilët nga dita e parë e zjarrit dhe deri sot kanë qenë në terren. Dhe në këto momente që po flasim, avionët vazhdojnë? Po, vazhdojnë avionët edhe na kanë ndihmuar shumë, sidomos në zonat ku nuk mund të përshkohet me forca toksore. Terreni është shumë i thyer, ka rrezik nga shemja e gurëve dhe trungjeve. Në radh parë jemi menduar që të mbrojmë jetën e njerëzve, pastaj edhe pyet në këtë zonë. Po zjarri i Selishtës? Zjarri i Selishtës dje u vendos nën kontroll. Është në zonën e Bulqizës, megjithatë njësia administrative e Selisht bashkë me zjarrfikësit dhe vullnetarët e Bulqizës kontribuan dhe fikën, është aktivizuar sot prapë një vatër tjetër, pritet që të mbyllet edhe ajo vatër. Situatën në terren e kemi nën kontroll. Besoj që shumë shpejt do e mbyllim edhe këto vatra që shfaqen her pas here. Ndërkohë ende nuk dihen dëmet e shkaktuara nga zjarret që përfshin parkun e Lurës, ndërsa pritet që në ditët në vijim strukturat përkatëse të nisin bilancet në terren.